Përshëndetje të gjithëve, ja ku ndodhëm përsëri një nga videot që ka kohë që nuk e kemi bërë dhe nuk kemi qenë pranishëm. Po për arsye pune, arsye të ndryshme dhe thënë, për një kohë të caktuar ne kemi ndërprerë dhe për ta marrë përsipër këtë udhëtim kaq të gjatë në këmbë, neve menduam të vim të premten mas dite. Të nisëm nga Tirana në orën 3 dhe të mbrim diku rreth orës 9:30 dhe siç e shikoni ne kemi mbritur këtu në një nga butinat që kemi rezervuar në të gdhir shumë herët të gjithë së bashku dhe grupi që na është bashkuar do të fillojmë të ngjisim malin e thethit për Valbon. Është një nga kalimet që mund të them që është disi i vështirë sepse është 6 orë eci deri në 7 orë eci, edhe neve kemi marrë përsipër që të udhëhiqemi vetë, për arsye sepse duam të transmitojmë deri diku veten. Ne jam bashkuar disa njerëz që janë njerëzit tanë, miqë tanë. Buqi edhe ty të bëftë mirë, Buqi. Bëftë mirë. Të paqim. Na bëftë mirë gjithë. Nesë na prifë të mbara. Ajde, dedi. Ajde. Kujete. Oshë i mi. Oshë i mi. Oshë i dashë. Mirëmëngjes nga Thethi. Mirëmëngjes, si shtash unë qoj pare, sona nësa po erdi. Kemi familjen tonë të dashur këtu që nga ka rrëthuar. Ne jemi në Thethi për të bërë kalimi Thethi Valbon. Kemi 3 vite që flasim këtë kalimi po, në famë shumë. Po, shumë vërtet. Edhe sot erdi momenti për të realizuar. Pas një pauze disi të... Të gjatë. Me Lëvizjet. Në fakt, bashkë, se unë me Lëvizjet kam shumë, po gjithë si me Marjet kam bërë edhe unë një pauzë. Kështu që jemi shumë gati për të nisur kalimin, mezi po presë që të shikoj terrenin. Ja dhe që në tonë të dashu që e na e mbledhur këtu. Kështë që që bëjt? Jam bërë kaqurel. Para se ta nisim shtegun, që do bëjt? Do bëjmë kafe në mëgjesit. Një kafe të mëgjesit, vada ta marim pak energjinë e mirë. Sa po e nisëm shtegun, jemi super, super në formë. Nuk jemi të shtegu, Buqi, ke akoma të Buqi. Mos më shgënjë shumë. Kjo është Motra Sonilës, është një nga promotorët e këti kalimi që ne do bëjmë sot. Ka disa ko që nga thotë, sepse nuk jetonë këtu, ka disa ko që nga thotë, kur do bëjmë kalimi, kur do bëjmë kalimi. Kemi 3 vite rimi që po përpishëm i të gjej momentin e duhu për kalimin. Rruga është me makina koma, por ne duke ecur dhe duke shkuar më thellë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. E kaloni mirë. Shenja e parë për shtegun e Thethit. A të vazhdojmë kështu. 6.5 km. Oh my god, por është 16 km deri në Valbon. Mendojmë pak se sa rrugë kemi për të bërë sot. Por gjithsesi ne kemi besimin tek vetja jonë. Edhe do ecim, do ja dalim me pauza her pas here. Duhet të them një gjë që shenjat janë kudo si asnjë shteg tjetër. Çdo gjë është e markuar. Kë mendoj që kjo do na lehtësoj pak sa neve ngjitjen përsipër. Ne do kemi stresin ose mundimin që është kjo rruga e durë apo s'është kjo rruga e durë. Po shkon shumë mirë Ana, dhe po ta shikosh dhe diedhi na ka dalë përpara. Kijon zë të tërë, shumë të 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 të
Hello again. Hello. After 2 hours or 3 hours walking. Pas 2 orës e gjysë. Translate, please. Kemi bërë një pauzë të gjatë me nxitjet, ishte pak e vështirë për frymarrjen, por jo se ishte niveli vështirë për nxitje. Ky është një vend që është si panoramë, le të themi, e kanë bërë këtë këtu që të shkosh edhe ta shkosh një pamje të mrekullueshme nga këtu. Si shikoni ju tani në këtë moment. Po mendoj të marr një mall nga kjo pema, ndoshta do provoj këtë, që është pak më e madhe. Pak e hafët, po ka shumë lëngë, është shumë e mirë. Kemi pak jemi quar pas pushimit parë që bëm, që të në drejtën ishte i disi i gjatë, por gjithsesi, ja ku jemi, kemi marrë përsëri shtegun. Mendoj që kjo është një nga pikat më interesante këtu. Nuk e di çfarë do ndodhe më tutje, po të paktën nga kjo që shikoj tani është shumë e veçantë. Hello! Hi! Hey! Hola! Hola! Kjo është surpriza. Kafe si kjo në mes të malit, gjitur me majet më të larta të Shqipërisë, vetëm këtu kam parë. Ne jemi te ky bar i kaq i bukur, i vogël, modest, Krojnat quhet, është shumë afër qafës së Valbonës. Edhe gjithë njerëzit që përshkojnë këtë trailing, këtë shtegun e bukur, mund të ndalojnë këtu për të pushuar, për të ngrënë diçka, ka pije të freskëta, ka fli, e gatuar shumë mirë. Për këtë bar më surprizuan tualetet, janë më të bukura se më të bukura dhe të pastra dhe të mbajtura se sa shumë bujtina në thellë. A u lobën? A, jo. Si shkojnë kuajt, mirë? Mirë, të jetën kuajt e mësum. E mësum, e? Pa. Edhe janë të fort, që kanë shumë të bukur të dy. Pa, janë të dy të fort e të bukur. Bravo, i ke majt mirë. Pa, bravo, i ke ushqy. Nga po shkojnë këshu? Nga Valbona. Nga Valbona? Nga Valbona, pa. Këte e bën rrugë shpesh, apo e bën njërën sa ko? Rall. A, rall, e bën rall. A, shtjetir që e bën këtë rrugë. Kene, por si përquar, Po, kam një përësim në Trun Valbon. Oke, okay, hajde, rrug të marrë. Kalosh, sa më bukur. Faleminderit. Wow! Më themi që kemi edhe ndoshta 30 minuta për të shkuar në qafë të Valbonës. Dhe nuk e kemi pas shumë fort. Mos haro që jemi me 20 gusht. Kjo zona këtu është rrethuar nga pisha, nga breva. Pjesa që kaluan për para ishin lisa të gjatë, ose ha. Nuk jemi sigurt, por gjithsesi më korrigjoni me komentet e juaja. Mund të them që jemi shumë afër tani.
impresionuar për këto mali që kemi ne këtu. Beautiful, huh? Yeah, amazing. Amazing. This view, I think you can see just one time. Just one. Yeah, I agree. Hi! Shumë emocionuar. Mos ja vini re. Sa guida dhe sa njerëz e kanë bërë këto kalimin Valbon Thet ose Thet Valbon. Do kohë që neve kemi gati 3 vite që diskutojmë për ta bërë, për ta realizuar kurse, dhe fal, shumë. Kurse këtu si shëtitore këtu, vetëm kalon njerëz, vin njerëz, ikin njerëz. Jo, realisht unë jam ndjerë sot sikur kam qenë në një vend të huaj. Jo për malet edhe bukurin, po nga i që ka pasur vetëm të huaj, nuk kemi përballur fare me shqiptar, edhe më zhdukur sikur kemi qenë në ndonjë shteg në vend të huaj. Qësësi, ishte eksperiencë shumë e bukur, jemi në qafën e Valbonës, të është që po bëjmë zbritjen për në Valbon, sepse nisëm nga Thethi për në Valbon, kështu që të shohim çfarë do kemi rrugës. Po nga ana tjetër është edhe një pikë shumë interesante nga atje lart, duhet të them që është një mrekulli. Unë mendoj që do rikthehem përsëri, ndoshta në stin tjetër, mbase në Vjesht. Jam shumë dakord, do të ishte mrekulli edhe atëherë sepse ngjyrat atëherë bëjnë akoma më interesante. Në këtë periudhë që erdhëm ne, koha ishte shumë e mirë, nuk pati vap. Është një shteg që bëhet, është i gjatë, por që bëhet pa problem fare. Kjo është pushimi radhës. Ti apo si një qumë valese. Kur e mendon, kemi qenë para 2 orë është në gjithur mua të lartë. E shë me sy dhe duke të pa bëshme, është shumë e vështirë. Hi! E dini të nuk i si ka duha në tili. Kjo kulla këtu është shëmbur, ndoshta nga tërmeti ose ndoshta nga kalimi kohës. Nuk e di sa vjeçare mund tjetë, po që kjo tregon që po i afrojme pak të fshatit, po thuj si jemi shumë poshtë tani, jemi afër dhe me lumen, e shikojmë nga këtu. Dhe ku është tabela për ata njerëz që vinë nga Valbona për të shkuar në Theth. Me thënë drejtën jam i lodhur tani. Grupi më ka ikur pak përpara. Po ecim akoma. Jam 9 km për të bërë. Me drejtë tani më duket se kam bërë 2.5 km, jo më shumë. Kaloj një fugon këtu. Ma ngiti dorën, ja ngita dorën. Nuk nga loj me marë. O, sa keq. Nuk di ta them ta mamë, nëse kjo superfaqe ka që gjërë me këtë gurë që në gjanë si gurë lumi të këtë qenë me ujë më përpara. Por që nga guri mund të them që edhe mund këtë qenë ose është delt kur vjen bora dhe kur fillon të shkrij. Ndoshta kjo, që po përshkruajmë në këmbë, mund të mbushet me një sasi të konsiderueshme me ujë. I'm sorry.